po ndodh në këtë proces është që prokuroria ngarkon me përgjegjësi ligjore ministrin për një gjë që nuk është autoritet ligjor i ministrit, nuk është as detyrë ligjore e ministrit, nuk është përcaktuar as në ligj, as në vendim të Këshillit të Ministrave. Dhe kjo bën situatën absurde, edhe zgjatjen për faktin sepse duke pasur vetëm aludime, duhet patjetër që të hedhim poshtë aludime dhe jo faktin se çfarë ligji është shkelur apo çfarë vendimi i qeverisë është shkelur. Siç e tha edhe avokati Visha, sot jemi marrë me faktin e përcaktimit Gërdecit. Është qartësisht përcaktuar një javë përpara urdhrit të ministrit. Ka pas disa veprime në raport me këtë kontratë që është bërë para urdhrit të ministrit, ku dhe autoritetet amerikane kanë dhënë autorizimin për përcjelljen e makinerive të demontimit nëpërmjet një procesi shumë strikt verifikimit të kompanisë dhe licencave të kompanisë. Pretendimet për leje që duhet të jepte ministri janë pretendime që nuk bazohen asgjë kundin ligj dhe ministri nuk mund të referohet kërkesës që mund të vijë nga një subjekt privat, por detyrimin që ka ligji. Për të vazhduar pastaj edhe me një çështje që do të thonë ndoshta u bë histori bashkë me përcaktimin e Gërdecit, që është as pak e vërtetë që është çështja e kalibrave. Sipas vetë ekspertëve të prokurorisë, ata kanë deklaruar që nuk ka asnjë akt normativ, rregullore e tjerë për administrimin e municionit sipas kalibrave. Dhe ajo që provuam sot, ne kemi provuar 5 urdhra të shefit shtabit përgjithshëm para kësaj VKM-je, para urdhave të ministrit, që provojnë që municionet nga 20 deri në 160 mm janë trajtuar si municionet të kalibrit vogël në procesin e demontimi me NATO, në procesin e demontimit me Shtetet Bashkuara të Amerikës, në procesin e demontimit me Britaninë e Madhe. Dhe këto përbëjnë provë, por nuk merren si provë nga prokuroria, as nuk futen në proces. Pra, të gjitha këto aspekte besoj që do të thonë i sollën vëmendje dhe po përpiqemi që të çmontojmë të gjitha aludimet e prokurorisë duke